Nëmbër të Partisë Demokratike, fitoren e koalicionit të djathtë në Itali, Giorgia Melonit, Matteo Salvinit, Silvio Berlusconit, aleat tanë tradicional. Fitoria e zonjës Meloni dhe koalicionit që ajo u hoqi është fitore e vlerave konservatore më të rira të shoqërive të lira, fitore e lirisë, familjes, adetarisë dhe adheu. Por Giorgia Meloni është një euro-atlantiste e vendosur. Në këtë paraqitje para jush duhet të denoj dhe njëherë me ashpërsinë më të madhe qëndrimin cinik të ultë të Edi Ramës ndaj shkollave, ndaj arsimit privat në Shqipëri, kolegjit Mehmet Akif.